Do të ndalemi me njëherë tek selia e Partisë Demokratike, atje na pret kolegja Daniela Maloku, është së bashku me zëdhënësen e Partisë Demokratike Ina Zhupa. Ju përshëndes të dyjave. Përshëndetje Ilda, në fakt ashtu sikurse e the edhe ti, jam zhvendosur në selin demokratike, aty ku në fakt para disa ditësh është zhvilluar edhe mbledhja e kryesisë së kësaj force politike, ku është vendosur në fakt që kandidatët që do të pritet pra të përfaqësojnë këtë forcë politike në parlament apo për zgjedhjet vendore, do të përzgjidhen nga ana e antarësisë. Kur ka mbetur edhe një javë nga fati që kjo parti ka vendosur pra për të filluar edhe procedurat, unë jam me zëdhënësen e kësaj force politike, zonjën Ina Zhupa, me cilën do të diskutojmë pikërisht për këtë çështje. Zonja Zhupa, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kur ka mbetur edhe një javë nga afati që Partia Demokratike dhe kryesia vendosi për të nisur procedurat për identifikimin dhe le të themi për zgjedhjen e kandidatëve që pritet të përfaqësojnë këtë forcë politike në zgjedhjet dhe të kandidojnë në zgjedhjet jo vetëm vendore por edhe qendrore, si do të bëhet kjo procedurë dhe a ka nisur le të themi identifikimi i këtyre kandidatëve? Partia Demokratike bëhet e para parti në Shqipëri dhe nga të paktat në Europë që do të ndërmarrë një proces të tillë të zgjedhjes kandidatëve të për kryetar bashkie ose të kandidatëve për deputet nëpërmjet një procesi zgjedhje të drejtë për drejtë me parimin një antar një vot nga antarësia e Partisë Demokratike. Ky ishte një premtim i mbajtur i kryetarit Basha, i cili jo vetëm ka qenë gjithë kohën idhëtar i kësaj ideje, ja ka propozuar kryesisë këtë ide, ka bërë të mundur bashkëveprimin e Partisë Demokratike me Partinë Konservatore Britanike, por dhe me Institutin Republikan në Amerikë, për të marrë modelet e tyre më të mira dhe se si ato mund të adaptoheshin për Shqipërinë, sepse keni parasysh që duhen adaptuar sipas kontekstit dhe të kodit elektoral dhe të sistemit elektoral që ne kemi, pra do të jenë zgjedhje kandidatësh sipas qarqesh, ashtu siç do të jenë edhe listat e kandidatëve sipas qarqeve, pra nuk është një zgjedhje në nivel kombëtar, siç mund ta kenë zgjedhjet presidenciale fjala vjen në SBA, prandaj u desh edhe konteksti shqiptar përveç praktikave më të mira britanike dhe amerikane. Dhe kryetari Basha ja propozoi kryesisë, tashmë në momentin e duhur që ne jemi në prag të zgjedhjeve qoftë parlamentare, por besohet edhe qoftë atyre lokale në një moment ose të një llojit ose në një moment të dytë. Dhe kryesia votoi dhe ra dakord që kjo është mënyra më e mirë se si mund të përfaqësohemi në zgjedhjet e ardhshme me kandidat të zgjedhur drejt për drejt nga antarësia e Partisë Demokratike. Pra çdo antar i Partisë Demokratike do ketë mundësi të thotë të vetën, të vetë propozohet, të propozojë dikë tjetër, të bëj fushat për atë që mendon që ja vlen që të fitojë për të qenë kandidati i Partisë Demokratike. Dhe i gjithë partia të dali më e fortë nga ky proces, të dali me kandidatët më të mirë, të dali me kandidatët më përfaqësues që nesër do të na çojnë drejt fitores. Hapi i parë është hapi i degëve, megjithatë të gjitha këto do të dalin, si shtat dhe ju, javën tjetër, besoj me datën 20 Qershor, një urdhër i mirë përcaktuar i sekretarit përgjithshëm duke vendosur afatet e duhura, etapat, formularët që duhet të plotësojnë dhe deklarimin, sepse ne jemi dhe partia që kemi ndërtuar për herë të parë Komisionin e Pastërtisë së Figurës dhe është një proces vetingu i brendshëm që partia do t'i bëjë kandidaturave të mundshme në listën për kandidatët për deputet apo për kandidat për kryetar bashkie. Pra ti mund t'jesh i propozuar nga dega, mund t'jesh i votuar, mund t'jesh ose i vetë propozuar, por në fund përsëri do kalosh para një komisioni vlerësimi për dekriminalizimin ose ti ke lidhje me krimin, deklarimin e pasurisë tënde, pra gjithçka në pastërtinë e figurës, pasi ata që do të na përfaqësojnë në Parlamentin e Shqipërisë, ata që përfaqësojnë Partinë Demokratike dhe elektoratin, e dia dhe pastaj edhe gjithë shqiptarët, sepse kur je parlamentar pastaj përfaqëson gjithë qarkun dhe gjithë shqiptarët, do të jenë figurat më të mira, me integritet shumë të lartë dhe njerëz profesionistë, njerëz të edukuar, njerëz të cilët kanë nivel përfaqësimi shumë të lartë. Neve nuk meritojmë këtë parlament që kemi sot,
nuk kemi merituar parlamentin me kriminal, nuk e meritojmë dot parlamentin me ignorantë funksional, ne meritojmë një përfaqësim shumë më të mirë, duke pasur atje deputet të zgjedhur me kritere të forta, të ardhura nga antarësia, ne kemi shpresë që në këtë mënyrë do të ndryshojmë edhe demokracinë e Shqipërisë. Pra, ndoshta kështu do të reflektojnë edhe partitë e tjera dhe nesër në pushtet do të bëjmë të mundur që këto kritere të vendosen dhe të hapet edhe sistemi zgjedhor të bëhet i mundur që qytetarët të kenë më shumë mundësi për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. Ndërkohë, a mund të themi se kështu Partia Demokratike ka nisur përgatitet për zgjedhjet dhe a shpreson ajo ende në mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme? Partia Demokratike i ka nisur përgatitjet për zgjedhjet. Ne pam se si shqiptarët refuzuan, 85% e tyre refuzuan që të bënin pjesë e zgjedhjeve fasad që organizoi për zgjedhjet lokale dhe ne kemi miratimin e të gjithë shqiptarëve. Ne sot jemi shumicë de facto për numrat që ka opozita e bashkuar, edhe duke u nisur nga numrat e zgjedhjeve të kaluara dhe thjesht aritmetika, duke u nisur nga pranimi në publik, duke u nisur nga ajo që ne shikojmë në takimet e kryetarit Basha, duke u nisur nga gjithë zhgënjimi që kanë dhe shpresa që kanë pastaj tek Partia Demokratike dhe zhgënjimi që kanë nga qeverisja, ne sot jemi një shumicë de facto. Dhe kjo na shtyn që fushata jonë të jetë një fushatë e shpejtë në kuptimin që mobilizimi që çdo qytetar të njihet në detaje me programin e Partisë Demokratike, që po ashtu ishte e vetmja që paraqiti një program dhe zgjedhjet të kaluara dhe ka një program të mirëfillt, sidomos ekonomik, social, për arsimin, për rinin, për çdo fushë, që gjithë secili ta di programin ton, ta di ekipin ton, të ketë besim se ne do të jemi aty për të qeverisur mirë dhe për ta bërë Shqipërinë që të mos jetë e prapambetura e vendeve të rajonit, por të jetë në krye të vendeve të rajonit dhe të përshpejtojë hapat e saj në procesin e integrimit. Ndaj edhe duket kjo era e fushatës në Partisë Demokratike, sepse në fakt është era e ndryshimit edhe e shpresës që kanë shqiptarët që shumë shpejt Partia Demokratike do qeverisi dhe Lulzim Basha si kryeministër do ndryshoj faqen e kësaj Shqipërie sot që vërtet po vuan. Ndërkohë duket se kreu i kësaj partie, pra zoti Lulzim Basha, por edhe vetë Partia Demokratike ka fokusuar vëmendjen tek ekonomia, ashtu sikurse e ka theksuar edhe më herët. Po a e bën kjo Partinë Demokratike që të shkëpuz vëmendjen nga çështje të tjera të nxehta në të cilat po kalon vendi? Ekonomia në fakt, siç e thatë edhe ju, është kyçi sot, problemi më i madh që kanë shqiptarët dhe është e ndërlidhur me shumë fusha të tjera. Pra nëse ju thoni ekonomia, keni thënë brenda turizmin, keni thënë fermerët, keni thënë pra përfund grupe të ndryshme të cilat do kudo preken tek ekonomia. Nuk ka njeri, nuk ka shqiptar sot që mos të preket tek xhepi, tek paratë që do t'i japi bukë fëmijëve, tek paratë që duhet të shtyjë muajin, tek paratë të cilat nuk i ka për të bler ilaçe, për të paguar energjinë elektrike, për të paguar ujin. Pra në thelb, po ke thënë ekonomia, po ke përqendruar vëmendjen te ekonomia, nuk e lën më njanë asnjë banor, sepse të gjithë duan të jetojnë, të gjithë duan të hanë, të gjithë duan të paguajnë faturat. Pra ekonomia është vërtet thelbi dhe asnjë nuk mund ta shmangi këto. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi një plan edhe për fusha të tjera, të cilat patjetër janë të lidhura me ekonominë, por kanë prioritete të caktuara. Për shembull, meqense jemi dhe në kohën e protestave të gjimnazistëve, të maturantëve, arsimin, kemi pas protestat e studentëve, Partia Demokratike ka një plan të detajuar për rinin, ka një plan të detajuar për arsimin, të cilën e ka shpalosur me forumet rinor në për të gjitha degët, e ka shpalosur kryetari Basha dhe të vazhdojnë në takimet me rinin, siç i ka pasur dhe siç do të ketë, që çdo i ri të jetë i bindur që e para nuk do të ketë këtë lloj denigrimi për gjithë sakrificën e 3 viteve të shkollës. Pra do të ketë një sistem i cili bashkon meritën edhe preferencën. E dyta, nuk do të vihet prioritet zgjedhjeve të një privati përkundrejt zgjedhjeve të publikut, po do të jetë një garë e lirë ku studenti të ketë mundësi të zgjedhë atë që preferon dhe të mos jetë i detyruar ose të ngeli pa shkollë ose të detyruar të shkojë të paguajë. Tarifat e shkollës
më të ulta, tarifat e shkollës falas për ata me pamundësi ekonomike, për ata me invalid, për studentët ekselent. Pra e tërë një reformë e cila i shpalosur rinis në fakt dhe e bën Partinë Demokratike që të jetë vërtet ashtu siç lindi. Një parti lindi në fakt nga rinia, nga protestat e studentëve, lindi një parti e cila kishte frymën e re të ndryshimit dhe sot mbështetet më shumë se kur tek rinia dhe tek programi për rinin. Po ashtu ne kemi një program të mirë përcaktuar për sa i përket shtresave nevojë, shtresave intelektuale, për sa i përket universitetit në tërësi, jo vetëm të studentëve, por edhe pedagogëve dhe mënyrën se si fermerit, turizmit, pra çdo sektor, bujësia në vetvete, çdo sektor i ekonomisë, çdo sektor, çdo shtresë e popullsisë, çdo femër apo mashkull, pra të gjithë shqiptarët mund të gjejnë veten e tyre brenda programit të Partisë Demokratike. Ajo që vërtet duhet është koha, prandaj edhe është nisur kaq shpejt, mund të themi fushata, duhet koha e duhur për t'ia shpjeguar çdo shqiptari se si përfiton nga ky program dhe se si ky program i kthen faqen Shqiperisë për t'i dhënë mundësi që shqiptarët të kenë më shumë para në xhepat e tyre, të kenë më shumë mundësi për të bërë biznes, më shumë mundësi për të arsimuar, më shumë mundësi për një shëndetësi më të mirë, sepse sot shëndetësia vuan, ne kishim për një përballim të koronavirusit me maskat skaduara. Ndërkohë që erdhëm me premtimet mëdha si shëndetësia, falas etj. Sektor shumë i rëndësishëm, i cili po ashtu ka një program specifik nga Partia Demokratike. Pra të gjitha këto duhen bërë me dije qytetarëve shqiptar që atë të dinë që po votojnë alternativën më të mirë që u shërben atyre interesave tyre dhe jo interesat të një grupi njerëzit që mund të jenë të lidhur me qeverinë. Megjithatë, zonja Zhupa, ashtu sikur se theksuat edhe ju, vendi po kalon në një situatë të vështirë dhe duket sikur takimet e kryedemokratit Basha me qytetarët pa marrë parasysh distancën fizike apo le të themi kështu rregullave të tjera të cilat janë të domosdoshme për të ruajtur distancën, duket sikur po i qëndron indiferent dhe për këtë edhe është gjobitur. Cili është komenti juaj? Komenti im është që ne kemi parë shfaqje të tilla si në parkun Rinia, ku fëmijët, animatorët mbushën parkun Rinia me regji qendrore nga Bashkia e Tiranës dhe nuk e di ku është gjoba që është çuar Bashkisë Tiranë për thyrje të rregullave të karantinës. Apo kemi parë zotin Rama që vinte vërdall me një shpur me vete, të cilat e shoqëronin për të parë punimet e rrugës në Vlorë, të cilat kanë vite që nuk po mbarojnë. Pra, standardi në këtë rast nuk është i njëjtë, është një standard i dyfisht. Në rastin e kryetarit Basha nuk ka organizuar mitingje, nuk ka mbledhur njerëzit me detyrim për t'i sjellë ata. Janë njerëzit të cilët sa kanë parë që kryetari Basha ka vajtë të takonte biznesin, janë turur për t'i shprehur problemin, për t'i thënë problematikën e tyre, për t'i thënë kush janë hallet e tyre, çfarë po vuajnë dhe për t'i bërë ato në një farë mënyre edhe publike. Dhe këtë gjë nuk mund ta ndalë zoti Basha. Pra zoti Basha nuk mund të dalë të dëgjojë qytetarët sepse nuk po i rrezikon kështu qytetarët, po kështu po i mbron, po i bën që zëri i tyre të dëgjohet. Takimet kanë qenë në fakt të nisura si individuale nëpër bizneset e ndryshme të qytetarëve me qytetarë në rrugë, por thash dëshira, besimi që kanë për të takuar zotin Basha, për të thënë atij hallet, të vërtetën ka bërë që në shumë raste të jenë shumë njerëz atje, por nuk ka qenë asnjëherë tendenca që të thyen rregullat apo e karantinës, sepse asnjëri nuk do të vënë rrezik as jetën e vet, as jetën e qytetarit, por ka qenë gjithmonë duke u respektuar aq sa ka qenë e mundur për shkak tash të dëshirës që ata kanë, të besimit që ata kanë tek qytetarit. Por kundrejt nga ana tjetër shfaqjeve të kota, të pakuptimta që ka bërë Bashkia e Tiranës apo qeveria shqiptare, duke bërë ca shfaqje thjesht për propagandë që s'kan lidhje as me smundjen dhe as me ndonjë zgjidhje të ndonjë problematike që kanë qytetarët, qoftë Tiranës, qoftë të Shqiperisë. Elda, nuk e di nëse ka një pyetje nga studio? Po,
Përsa i përket, edhe një pyetje të fundit, përsa i përket përgatitjeve nga ana e Partisë Demokratike lidhur me fushatën zgjedhore, kanë një platformë për përgatitjen dhe po themi ato zhvillimin në teren që do të bëhet në vim, ka një platformë? A ka një platformë nga ana e Partisë Demokratike përsa i përket fushatës që do të zhvillohet në teren? Në kuptimin e fushatës elektorale, si do të zhvillohet, a ka një platformë të caktuar deri tani apo ende nuk është bërë publike? Platforma është e tillë. Neve kemi një afat, 20 qershor deri me 15 shtator, që është faza e parë, faza e përzgjedhjes, si unë e thashë, përzgjedhjes kandidatëve për deputet. Mbasi të mbaroj kjo fazë, kryesia e Partisë Demokratike, sepse ky nuk është një vendim individual i askujt, kryesia e Partisë Demokratike dhe organet e larta të Partisë Demokratike si Këshilli i Kombëtar i Partisë Demokratike do të marrë vendimarrjen e ndarjes në përzona e personave përgjegjës së shtabeve elektorale në mënyrë të tillë që partia të nisi fushatën në terren. Por gjithmonë kjo është një vendimarrje kolektive në bazë të statutit të Partisë Demokratike dhe që merret nga struktura drejtuese të Partisë Demokratike. Sot për sot kemi këto afate, 20 qershorin dhe 15 shtatorin. Me mbarimin e këtij procesi kalojmë në një fazë tjetër, për cilën patjetër dhe media do të informohen dhe besoj do na ndjekin hapastapi sepse përbën interes për gjithë qytetarët, partia më e madhe opozitare dhe nesër qeverisja e vendit. Po Elda? Daniela, ju falenderoj edhe zonjën Zhupa dhe ju lidhur me këtë intervistë që përcollët nga selia e Partisë Demokratike mbi zhvillimet e fundit politike, jo vetëm dhe mbi angazhimin e vetë Partisë Demokratike lidhur me sa i takon problematikave të tjera të ngritura prej të kohësh edhe ditët e fundit nga ana e selis blu. Ju falenderoj dhe njëherë, Daniela. Faleminderit.